25 vjeqari Ali Gjepi ka gjetur vdekjem pasi që djemë brëmë nga nga e 36 vjeqarit Suat Bislimi është goditur me shufër metalin e kokë. Vrasja ka ndodhur në komunën Shuto Orizare në rrugën Patrik Lubumba, si pas të dënave të drejtanishme dhe ndëjo zyrtare. Derite Vrasja ka ardhur pas një grindje e të më pashme me Saliut dhe Suatit, i cili ka qenë i vajzës të tani më të vdekurit 25 vjeqar. Gjecisht Suatin në polici ka lemruar se vajza e ti � disa erë dhe ka thënë se Aliu është autori. Më vonë gjatë natës ata të dy janë takuar dhe ka filluar një grindje ashpër për e cila ka kulminuar me rrahje. Në një moment Suati me shufër me ka goditur Aliu në kokë me çka i është rrezuar në tokë. Urgjentisht është dërguar në qendrën urgjente ku mëngjesin e sotëm rreth orës 2 u është nënshtruar lëndimeve. Policia ka arrestuar Suatin i cili do të përgjigjet për veprën lëndime të rënda me pasojë vdekje. Shkupi këtë vit ka një buletin të zi të math, para disa muajve, në aerodromi shte vrar një biznesmen nga maqinoni Lindore. Vetëm një dit më vonë në laqen Novo Lisiche, shoferi në qepës vrau me armëzjari dashnorën e ti dhe pastaj kreu vetë vrasje. Pastaj në Gjorqe Petrofu vra maturanti Angel Petkovski, nërsa para disa jave Igor Spasovski Boksac vrau dy motra në aerodrom dhe pastaj vrau edhe vetën.